Vizita në muze po sigurohen shtamba në kujtim. E si kur këta, janë edhe shumë të tjerë që gjatë së shtunës patën mundësin të shruin artefakte që i takojnë periudhave të ndryshme historike të Kosovës. Kretë këto eksponate janë bledhur për një qëllim. Të paraqesim një kulturë, një traditë, sepse një popull që nuk ka kulturë, nuk ka traditë dhe nuk ka tërme. I gjithë aktiviteti etnokulturor u bë me rastin e 550 vjetorit të vdekjes së Gjergj Kastriotit Skënderbeut në muzeun që dhe mban emrin e heroit, këtu në Isniq të Deçanit. Bile dikush po shpjegon se për çfarë përdoren këto mjete. Këto e ka, edhe shtu Për të parë nga afër eksponatet e rezistencës dhe ekzistencës shqiptare, këtu erdhi edhe deputetja Teuta Haxhiu dhe kryetari i Deçanit Bashkim Ramosaj. E këj fundit për banorët ka një premtim. Donë Zoti në aprin e mora në punë dhe vitin tjetër kur në këtë kohë nështë organizojmë, prapë do tjetë një objekt të ri, një objekt që i plëcën standardet. Njëhës të antropologjisë po e vlerësojnë lartë kujdesin e treguar për këto artefakte. Është për mu vlerësu, jashtëzakonisht shumë për shkak se me kriju, me mbajt, me u kujdes për një muzej privat, jo institucional, është vërtet punë që do në mund, sakrifis, po dhe të fulla. Kjo ekspozit është e veçantë edhe për banorët e Isniqit. Me këto eksponate me të cilat kam linë dhe jam rritë, sepse une jam 70 vjeçar tash, i njo të gjitha këto eksponate që gjendin këtu dhe i kam përjetu gjatë jetës sime. Si pjesë e këtij manifestimi ishte edhe sofra tradicionale me ushqime të gatuara nga gratë e Isniqit, dhe cila u përcjell edhe me muzikë.